così. Me ora po bla po. Trin zilia, trin zilia, zilia trin la la. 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 Thank you.
les deux de l'alphabet. Rien blé d'homme, il est élève. Moi, en fait, je me dis, je vais un flop flop. Vite, micro, on va qu'ils ont fait. Le haut entier, je me perds beaucoup. Bon, le pide, bon, le sujet, bon, de la dora. On doit me faire le capi de la nacoupe. Et de me voir le tout dit, et pas me dire, je me suis lâché. Je te donne un nouveau signe, tu Më shikon që si lija që ime që në kamë për brin. Jo më ri, jo më qësta kam gjeli, të një gjë me kena që si. Me shne shka me që si, shdo që shkon për bukuri. Po, s'ka që e hirë të vonë këtë gjë, do të kupto se ne rrim pran jemi kom shi. Dhe në harmoni të jetoj. E dhe që një e dhe të një e dhe ka për, e dhe fjale që një bëm. Pa me duha këtë do, ku ka bimin e kupton, shpe të fala, unë kukoj. Gjallë i zgjuar dhe zotëri, i pëlqen të vendos drejtësi, vjen Dominik. Unë jam dëja zemë mirë, të drejta tuja prënë, këtë virë që poledzoni, Gjithëmi dhe tu asoni, kam të drejtë luar, ju lutë mos me pëngoni. Dua të jemi lirë, ju lutë mos me veçoni. Dua të mësën, ju lutë mos me daloni. Kam të drejtë të mija, ju lutë mos me mohoni. Vjetat shumë i pëlqen, shpesh mërzitet kur si men, Mikael. A me qeni se kur sham, bajt të shkoj një në trufka, bashkë të ndërë një në të dyja, sa herë dhe bashkoj me her, na për mojë të shkoj një. Vërë! Dhe ja jam dhe shumë një dua, vjeta meri një ju me mua, por dhe mbeli që kam që bëjk, që përpichet me përzej, o dhe bëjt me të gjë mirë, dhe ta i me të përqafër, kur me si me ti me sër, po ku liber ti si hot, të qërton të rishlem, dhe këtë minë që asë besoj, nuk të me nuk bëra haq, i përqet të gëzoj, zot të në shembullon. Në klub të në fjallësire, unë e ja që ndloj, me vete me melajo e njësë të blëtëroj. Gjitha me sja e gosin, blët në krahet e mi, të me dhe jua si e fketu në malesi. Shumë gale, anë të i haroj, me ndaj një premtim duhet të kjafëroj, me shkoj një anë. Arja e mërzitur jam, dy pika loti në faqën kam, të vërdetën do të tregoj, se unë sot po qajnë e lot, shumë fëmijët në klasën të parë, kujdesën për mua nuk tregojnë, asë të tjetër në karigën që me takon, të ri ullur të të drejt, qetë të pushoj. Të përkët do të harojmë sa të shkruaj me ledzoj, si në fjallë dhe fjalli do të shkruaj kukuri. Dhe të temi këtu me snesh, fjallë e vepe e bim shpesh. Është e zgjuar dhe punëtore, librit se lëshon prej dore, librat rinë radhe radhe. Libra frinë radhë, radhë, presin dorën që ti madhe, presin dorën ti shletoj, presin syrin ti letoj, sa për radha rinë aty, eja ti këndon të dy, sa figura, sa tregime, do të hy në botën time, libra frinë kra për kra, cili radhën sot dhe ka, thotit pari merë me mua, si që me do dhe unë të dua, pleti dytit posh në gjamë, po unë radhën kure ka, libra frinë radhë, radhë, presin dorën që ti madhe,
jam sak to pe e jam I lut të duhet e prim to pe e ma do me gjia mami e është me mia duam pas to pe e këtë në Europa në vazhdim. E ku ka si qua shipe në e kukra në bot po artisti qore në fotos shkronja gjëk. Unë jam zëja zërë për roshë, përë në bush me zetë e flotë, shkruaj fjallë në gjuën shqipe më të bukë në botë. E ku ka si gjuën shqipe, varë zë flotë për të janë thurë, si dikur e thotë, po e të për të kanë shkruar. Veç të amë në gjuën shqipe, a ka gjutë në botën të bakë, 36 shkua në alfabet të bajë. Dar mësoj në fëmi, bukur ta shkoni dhe ta ledoni, kodo se në bosër të shkoni në gjuën shqipe ta kujtoni. Dhejt me shkoni o fëmi, se unë jam shkronja I Samueli dhe Samuela. Unë I ala elegante, trupit dhe të ma, për piko kam një shambitë gjithë e veçant jam. Jo mori, më sonë po rëshan, kam leon të gjithë për mirë, jetë një fali, legje, zimë, sa një marë, veqën një gjëtë, kesh marë, akë bashkë të gjyra, ku qëndrojë, më për mirë, mos me katronë, pika, piko, me vesh do ko, si mundi, është për mirë, vetën tona, mos t'i lakë që rëllë, pesin ka të tjerë, fjallet e mirë, të nga I thonë. Ne të gjithë shqiptar jemi, me Kosovët një kopësi kemi, shkronja kë. Unë kledi si po të them, ti marka për mua vren, në nga fjallë dhe fjalli, ti që ndronë me hi e shi, këta të them me kojnë plëk, se di kur se thoi atot, kur Kosovë si shërir, ti majke rrien pir, shkruaj fjallë e fjalli, mi fjallën Kosovë, lo dirë dhe ti, sa kërlar të shoson që Kosova ty të thot o me ke ka flatra ti ne fituam pavarësi ti na prind bemrën tot të rojmë të kemi përroj ti mojt dhe dis për më habi ga ty ka si vogër nuk isha pri të më shie drejte në sy e do të të mija të prek një ty kam pritur vite plot që Kosova të më thot jam e lirë dhe pavarë tash me fi dhe qëla dhiri e nërë dhe të të do të sime por si lule me pekule mërzim fare se duron sepse loti I pikon shkronja nërë. Unë leja plot me lule, jam e rritur me pekule, nuk kam patur dhe skaldule, si shkallaja jo në qule. Ti më leja me pekule, pa dë gjojnë në medjën gule, s'të ka hiret e shkudule, unë të du të respektoj, këtë që hua se duroj. Jam buqka me rumbullake, ha u shim, pa për naze, e kam ishin kur të fort, dhe se mund jas me ka dot. Në vëmendje që të gjojë, se kushtë janë në e sonë, Dominik, Klementina e Brajane. Misër hapur vëllë nuk bëjë, në mëngjes unë këndojë, njëri ka gjumi gjojë. Gjëri! Gjusë me rethi janë, shtanë gjyra unë I kanë, gjithë mo nga të ri, që të dajtë pasi bjeshin. Kur e di që s'do të thuas, a I puno për bukuri, por disa kuzdinë se shkruajnë, ja vërnë fërnë vësha ti, flete, flete, plot në shkot, të meso s'do gjëtë e mirë, mirë ata që nuk e duen, u shkojnë njëta në rësirë. Shumë gane, atër e dojnë, ju të gjithë e me
shkronja me. E mërzitur ti e mësot, se mërela po më thot. Ty mëj më, stan kam shumë gjan, me ty shkru e fjalla mire, unë dua veqë mire. Moj mire, mos më nako, i dhe motër bashkim do, ta më shëroj një shto fletur, kur më sus janis të shkruar, shren e dashur më prit mua, për ta tish veç me një kosh, shumë njerëz do më shkojnë hoq, tish dhe ti të mësosh, dhe me dirës ta fitosh. Senjata me ma gjithë se senata, shkronja në. Unë në lyja fort gëzoj, në një emër të dashur bukur që ndroj, a e gjeni do të fëmi, cila fjallë e rëndë, ku e di, fjalla në në është me kuzin. Për këtë ditë të shenuar dhe nënat kanë ndihmuar, ndaj mendjet tona i kemi lëvruar, një vjersh e për to sot kemi dhuruar. Cila lule ka emrin tënd dhe është për ty moj nëna? S'ka emër, nuk gjindet, askush se ka thënë, e vetë një lule që s'ka gjëmba, je ti moj nëna. Cila lule të gëzon, moj nëna? S'ka emër, nuk gjindet, se ka në thënë, e di nëna, e di atë emër, atë lule, ti ma mësove, shqim me thënë, të dua nëna të dua, ajo lule, je ti, o nëna. Për një shkronja ato pun grindën, Ambra dhe Aleksandri. Me rëmurje të qyra t'i bëri besniku, e lak të tonë hapur dhe në dojë iku, e mora të tonë popo që të ledoj, në zdo fjallë të shkuar kur kon të do një shkronjë, atë të ditë të besniku në hoqa nga loja, sot i thashin go për duke në kërë në shkronja. Lera mame, të shkaj me loj, së nuk bëna thaja për një shkronjë. Nuk bëna thaja vetëm për një shkronjë, e api i mamit bashkë të shikojnë. Për një shkronjë, për një të qëti se vetë, fjalla dera bëhet ere dhe shtepia ngell pa dera. Për një me qëti se vetë, fjalla mik bëhet ik, që bërë kështu more besik. A i thuen miku ti? Shipa shika o e mëkeq, për një për që ti e eq, fjalla buj bëhet uj. Sytë e besikot bushen me lëk dhe të flasë për qëfare dhe thua. Jam e bashkuar, shkronja një ka në formuar. A me diti se ku sham, një një mëzin e trup kam, kur unë e ne bashkoj me je, shpet për mojt shkronja një. Jo me zda kur usur më medjo, a pëtyra gëtë më shklutura e nërpura, e më për të par. Jo me zda e një mëzës me mduan për të mbap, krahet atë e thudesh, një atë e shuan, ka pere në kështë. Pullëve shpart e shbukuruat, jo me të nevodhet shumë e gëzuan. Njojën shumë e do, shpes dytyra ti harën, shkronja o. Ora e që nuk dalën, më nërë e lajë vokële shikon. O mërë mami dalë e pak, se dhe ty e ti kamera, dhe e lojën more bi, dhe vërsh dhe ty e të shme mjërë. Po pu hep me një hirë, më nërë e lajë vokële si shigjej. O po po, sa von ka partë të timuj, o së më gëmë e hadër, dhe gëzë të në në vikoj, mësë se këmë më shonë e më më vërë do. Mjau, mjau, një më qokë fëtyrën lau, këndon të grupin. Ta qyshe s'po s'pare
korona për. Kur të kuza bashkë bashkoj, dikun për unë si të gjithë për mirë të këzoj, me gojtë të dyre i të të nuk e di a gjeni dot. Pushime! Unë e përja po e luse, kur pushime, se filloni, libër nga dora, mos e leqoni, mos e zoni, për të prisë për në shko të kemi vikë. Bravo! Qenë shumë të mësoj, lezon bukur recison, por dhe shokët indihmon, shkronja u. A betare ku lezua, dhe pasime ne të gjua, kurari u radërje të, wow, wow, hom ju përkete, si u rizë të qëndroj, ari u shpejt të të shpërtoj, dhe da bete pletaretën të të cëptoj, nga gratë kari u shpejt shpëtoj, një mjërë njohje njët, a i janë uroj. Sër zanzare, por si flutur, gjithmo dy tyra ti për buku gjeni. Unë zëja jam zanzare, shpërndaj dita me pishek zjarë, e le gjazi kur sa dënë, dita ime e dëmëton, ndaj mburojën banë në dorë, ndryshe jam në abetare, si të mojë ëmbër pare, dita ime rezaton, në qdëmë zënës që mëson. Ashtë i ambël për pak bëmbel, gjeri shumë e pëlqen shkronja gjërë. Gjere, papa, gjane jam, të gjithë rumi shumë gjane kam, ju kena që argëtoj me shumë firë me televizor, ju gajas me gjerin tim, është i prapë për dhe trim, me shkasi dhe zotesi, cilë ka gratë ka bukuri, një këshil do t'i vepë, unë gjoni gjerë u fëvi, dhe në gratë ke po dhe bini, shpesi gjerë ju të digni. Do shohim palaqon tome, si i ble këpucët. Palaqe e nërshitore, palaqe shko i nërshitore, si pinte një palaqizme, po shikonte referotur. Të ndimaj, po me lorë shpar të blinë. E zeta, po marre këtë këpus të kuqe, edhe këtë këpus të zese. Po ato nuk shkojnë e bashka. Po me mame. I përvojnë e qatë dhe nisit e eqë të qak, quk, qak, quk. Shite zi nisit e qeshte, por për naqe e pa gori dhe i ku qale, qale i kënaqër. Përëm njështë. Djali i mërzitur me abetarën, por dhe me Samantha dhe Mikaeli. Shkrosh pjallë dhe tjadi, ju me shodha me dhe shkësi, dhe tani ndihem kënare kur dhe gjoj nga goja ju, si le gjoj një papituar, gjuhën tonë të edhekuar. Abetarë, libri parë, mund të theni dy që qarë, se që me lotë e me mundonë brenga ime me sësërë, shkënja të tua me dëshira i me soja, disa për tua shpesh i nga troja, daj shu shot dhe në shërë, si më svësën e dhe ty. Zeka për shkronja dhe e meda dhe kredisi. Ne jemi shta gjanore, tra-la-la-la-la-la, ne kemi zëtë lartë, tra-la-la-la-la-la. O sa të këzuar ju shohim, a këndonë nga nesër bashku me ju? Jo, ju zdini të këndoni, ju nëzirëni vetëm zërat të mbytura me të letë, apo jo? Pa dajë një moj motra zanore, ne me të vërte se kemi zërë në rastiv, për dhe ju pa nesë keni blejë fare, vetëm ti gujnë shonë, dërsa me fjallë nuk mund të këndoni. Nuk na mundi të, nuk na mundi do t'ju me këto fjallë, zërë ato në përhapë, ku do anin vana? Ju shtatë motra zanore, pa me ndohu një herë, kuptojme, se nga si timi ke,
keni por këtë herë gjithmonë bashkë kemi punuar pa dollë pa për tuar. S'kemi fare të mendohemi për të kënduar me ju ne në bashkohemi. Këshillon me urdësi babai ynë alfabeti lezime. Baba alfabeti e rrët ju qërtoj, zën ka në mesjush zdua të dëgjoj, prataj e ati bashkohuni, o të tira shkronja, në valës në bashku të ahim një dora dore. Në trupit o në trupit, po kërcim makarena, kërcim. Falindirit. Sodis me ta, qytetin tim, i për këdel, e flokët ullë moj, bashk me ta këndoj. Sa her nga puna daj, e kthehem në shtëpi, pe klozin bashk me shok, fëmi takoj, dhe ndi vizim, di zemrën që më re, kur i për të qapoj. Bashk me fëmijën njëhe puni gëzuar, njerëzit qytetin tok me tatën shëndes. Është vëndi yrë, janë rrugët tona, që me tjenë si kevin gëri një turbe. Bashk me fëmijën njëhe puni gëzuar, njerëzit qytetin tok me tatën shëndes. Është vëndi yrë, janë rrugët tona,
të djela ver Bashk me fëmit e mi dal e sodis me tal Qytetin ti i përgëdhel E flokët u lëmoj bashk me ta këndoj Sa her nga puna dal E këthehem në shtëpi Te klozin bashk me shor Fëmit a koj Vendi gëzir I zemrën që më rej Kur i përqapoj Bashk me fëmijën njëhem Kur i këzua Njerëzit i dejnë Tok me ta për shëndes është vëndi yr Janë rrugët tona Që me djerë si kemi ngrimi të urve Bashk me fëmijët njëhem Kur i këzua Njerëzit i dejnë Tok me ta për shëndes Dhe i tregoj për rrugën tonë që të tine të vazhdojnë në jetë Dhe i tregoj për rrugën tonë që të tine të vazhdojnë në jetë Fëmija është shpresa, është